Ledzo a prima vista. Aici flistă atunci este Reșat Arbana. Reșat nu ne kisha par në filmin Dueli Heshtur, edhe kisha menduar që do ishte në një punëtor nga ata të portit. Aq original ishte ai. Thash që nga i madh ky. Islam, ç'kemi? Ç'te kemi, nga ishit? Kaluam kohën me greva, do t'vini për shtëpi. Jo, jo, kemi punë. Hajde, tu një tjetër. Tu një tjetër. Fillova të lexoja me gabime, pa gabime, deri sa erdhi momenti që më tha, recitoj një poezi. Aty isha në fushën time, vol, më të ndilë. Dole në koridor, më rrethoj një tuf gazetarësh edhe drejtori përgjithshëm. Në mes tyre. Do të bëhesh folës i Radio Tiranës? E thashon, nuk e di. E bëjt do të apo ja.